Ka një urnjë tjetër reduktim si përfaqe e përmbytur në nën shkoder duke rënë në 4390 hektar, në zonën e dajqet janë endë në në 1700 hektar, në në shtëpit përmbytura dhe 120 të tjera me prezencë në obore. Rruga që lidhë shatra qirëq dhe rajat është e blokuar pasi nivelli ujtë shko në 120 cm. Për mjetet e ulta janë të pakaluashme dhe rrugët në lagjën mazia suka dajqë si dhe belaj e pentar. Në tokat bujësore nivelli shko në në 2 metra. Ana e malit ka endet përmbytura 1200 hektar, 2 shtëpi dhe 106 të tjera me prezencë uji, i cili në tokat bujqësore shkon deri në 2.5 metra. Edhe pse niveli i ujit ka rënë në 90 cm në rrugën e Obotit, sërish lëvizja kryet me varka edhe gjatë të martës. Shumë garazhe e stalla baktish janë të përmbytura në këtë fshat. Në Bërdis sipërfaqja ka rënë në 700 hektar, kryesisht pjesa më e madhe në fshatin Trush. Pesë shtëpi janë rrethuara nga uji, ndërsa problemi më i madh paraqitet nga gërryerjet e lumit drin. Rëthinat kam 590 hektarë të oktë përmbytura dhe 60 shtëpi me prezencuj në obore. Velipoja 200 hektar dhe 4 shtëpi me prezencuj, dërsa rruga që e lillë me shkodrën ka prezencakullin nga baksi rriteri në plajë. Në gurë të zivë, jonë gërëri ato bujësore prej lumit drin në vëndin e quajtur mali vukatanës në fshatin nga njolë. Sej për këtë qytetit, situata më rënduar para në Livade, rrëdë 200 shtëpi kam prezencuj në obore dhe 5 familje kam prezencuj në Banesa. Ullet të nivellit ka patur edhe në lumin bunat që ka rënë në kuotën e 6.52 metrave dhe liqeni në 8.96 metra, nërsa drini është i vetëmi po shpikës maksimale 6.90 metra. Bazuar në nivellin e ullet të prurjeve që janë në kuotën e 605 metrave kub në sekund, korporata elektroenergjitike ka ullur shkarkimet në 200 metr kub në sekund prej portave të vaut të dejes dhe 420 metr kub në sekund prej prodhimit.